komandoni vardzve tuaj në prokurit e rretheve, pra është ky një model që ata do duhet të ndjekin, duke lënë në hije personat pa identifikuar, madje duke pezulluar dhe çështjen dhe pas disa muajt me vot politike të vllajt Olsi Ramës, i dyshuar si përfshirë në këta aferë, ju e emëruat prokurori përgjithshëm i Republikës Shqipërisë, dhe s'dyti dekonspirimi i aksionit, pra ishtë informacion sa që ju keni, a do duhet hetohet, pra ju ja rekomandoni vardzve tuaj që kur dekonspirohet, pra kur Genci Xhixha, koka e grupit kriminal, merë arratin ditën e aksionit të policisë dhe prokurisë, në rastin konkret aksionit drejtuar nga ju, a ja rekomandoni që të hetojnë dekonspirimin e aksionit? Kjo është pyetja parë. Pyetja dytë, ju keni patur vazhdimisht pra prokurit e rrethëve, përfshirë prokurin e Tiranës, prokurit në varsin tuaj, kam patur vazhdimisht denoncime lidur me fenomenin shqetsues të mikrokredive duke njësur nga vitit 2018. A mund të na thoni sa hetime apo dënime ka për personat përgjegjës të përfshirë në këtë skandal? Dhe pyetja e tretë, publikisht, por edhe gjatë raportimit të para dy viteve tuaj në kuvendin e Shqipërisë, janë denoncuar dhjetra apo qindra raste të ndërtimeve dhe shtesa pa leje në kulla dhe ndërtimet larta, kryesisht në Tiranë dhe në Bregdet. Kjo më pasu konfirmua edhe nga institucionet përgjegjëse, cilat përmes akteve të Këshillit Kombëtar të Territorit vendosën një procedurë, unë do t'a quaj dyshim, konfiskimi dhe më pas shitje tek njëjtë persona të këtyre ndërtimeve pa leje. Ju kam kërkuar informacion zyrtar, por përgjigja juaj ka qenë që ju nuk keni informacion, pra praktikisht pagueni kotë si prokurori përgjithshëm, që kështu e shfrytëzoi këtë seancë në kuvendin e Shqipërisë për të pyetur a ka patur hetime, procedime apo dënime nga prokurita e jurisdiksionit përgjithshëm lidhur me këto raste, pra sa nga këto që ndërtojnë kulla në mes të Tiranës dhe që askush nuk i shikon që poshtojnë katet pa leje, janë proceduar, hetuar apo dënuar nga prokurit në varsin tuaj. Sa prej tyre janë në masa shtrënguse me kërkesë të prokurisë dhe a kanë ndikuar në sjedhjen e prokurorve dhe primtaria apo vendimi i Këshillit Ministrave që ka vendosur ndër të tjera jo thjesht të amnistoj shkelësit e ligjit, por të përjashtoj të gjitha ta nga taksat e tarifat për të gjithë pjesën e ndërtimeve të palishme. Faleminderit. Zoti Cila, fjala është për ju, në qoftë se ju jeni gati për përgjigjet e pyetjeve të bëra. Faleminderit. Faleminderit zonja. Ju lutem nga sala, mund të mbani pak qetësi. E seancës, po nis nga pyetja e fundit për dalje e para. Sa i përket çështjes ndërtimeve pa leje, kjo është një çështje që është trajtuar me seriozitet nga ana e prokurorive. Në kuadër të një organizimi mbledhjes përgjithshme të prokurorëve, ku kam kërkuar të gjitha prokurorive ta trajtojnë me vëmendje maksimale këtë çështje, pasi është mjaft shqetësuese që në këtë periudhë që po kalon vendi ende ne duhem nga fenomeni i ndërtimeve pa leje. Sa i përket vijimit pyetjes suaj, ju po keni drejtuar një kërkesë prokurorisë përgjithshme për marrjen e informacioneve pikërisht për këtë çështje, dhe ju kemi sqaruar që të dhënat statistikore që disponon prokuroria përgjithshme janë të dhëna të përgjithshme sa i përket ndërtimeve pa leje, ndërkohë që informacionin specifik se çfarë është bërë me çështjet konkrete, informacionin që ju keni kërkuar mbi kërkesat për gjykim apo dënimet, duhet ta merrni pranë prokurorive të jurisdiksionit përgjithshëm që e disponojnë këtë informacion. Megjithatë, për të përmbajtur, për të përmbushur sado pak kërkesën tuaj për informacion, mund t'ju them që përgjatë vitit 2024, edhe pse jemi tashmë jashtë asaj që mund të raportojmë ne për vitin 2023, prokurori i jurisdiksionit përgjithshëm një pjesë të rëndësishme të këtyre çështjeve e ka ndërguar tashmë për gjykim. Sa i përket vlerësimeve të tjera, janë vlerësimet natyrës që unë nuk mundet t'i përgjigjem, pasi nuk janë pjesë e kompetencat prokurorit përgjithshëm për të bërë vlerësimet tjera. Sa i përket pyetjes së mikrokredive,
Ky është një sërish një fenomen shqetësues, janë disa kallëzime të cilat janë drejtuar prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm. Ka vendimarrje të prokurorëve në lidhje me to. Njëra nga çështjet që është bërë tashmë publike ka pasur një veprim të prokurorisë ku ka persona të cilët janë duke hetuar dhe ka dhe masa sigurimi të marrë ndaj tyre. Mbetet shikohet se si do vijojë hetimi dhe gjykimi i këtyre çështjeve. Por sërish më duhet theksoj që në secilin prej rasti, secilin rast ka prokuror që po hetojnë çështjet, ka dhe një gjykatë që do bëjë vlerësimin e rastit në fjalë. Ajo që u shkërkuar prokurorive në rastin konkret, prokurorisë kryeqytetit është nxitja për përshpejtimin e hetimeve dhe fillimin e hetimeve në të gjitha drejtimet. Ajsa lejohet të bëhet prokurori i përgjithshëm me që bëhet një koment për atë që bëhen prokurori i përgjithshëm. Sa i përket pyetjes së parë, do i referohem asaj që tha drejtuesja e seancës, që ky është një raportim sa i përket punës prokurorisë për vitin 2023, është në detyrën time si prokurori i përgjithshëm dhe në detyrën tuaj si deputet, ti përmbahemi kuadrit kushtetues dhe ligjor që siguron trajtimin e këtij raportimi në funksion të interesit të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Ky është e përgjigjja ime.